kur vjen fjala për shqiptarët, prandaj jam I legjitimuar moralisht, sepse kam punuar shumë edhe me komunitetin shqiptar dhe jam I legjitimuar që t'ua kërkoj ndihmën për të më mbështetur në këtë sfidë. Zogjara, në fakt, të Molenbeku nuk është një, le themi, bashki, provincë, komunë, shumë e qetë, se unë pak ndi që tre komuna janë më problematike në Bruxelles, Skarbek, Molenbeek dhe Anderlecht. Flasë për pjesën e kriminalitetit. Si e dilni, le themi, në një ambient të tillë, i cili ndoshta mund të jenë tre lagjet më të rrezikshme, jo vetëm Bruxelles, por në gjithë Belgjikën, që mund ka një përqendrim shumë të madh të grupeve kriminale, kjo edhe për faktin që ka shumë emigrantë cilët strehohen në Molenbeek, Skarbek dhe Anderlecht. Pra si është thjesht në kryetari një komune që ka problematikë shumë të madhe kur flitet për krimin? Faktikisht, Molenbeeku gjithmonë ka qenë një vadë, një komunë mikpritëse, dhe aty janë përqendruar shumë komunitetet të ndryshme, për që ju thonë në Bruxelles, në të përgjithshme, ka 184 komunitete. Në komunën e Molenbeekut janë përqendruar, është përqendruar një numër i madh të komunitetit, sidomos Maroken, po me gjitha ta ka qenë shumë mikpritëse, dhe duke qenë shumë mikpritëse, dhe në nëmë tjetër është një komunë që ka në nivel papunësie që është gati maj madhi në Bruxelles, dhe është një e dyta komuna maj varfër në rongun e Belgjikës, dhe duke qenë e til, sigurisht se ka edhe probleme që lidhen me këtë fenomen, dhe sigurisht edhe se të ndosë që janë shumë të mdhaja për edhe aktivitetet që nuk janë të lidhshme. Por që këtët e fundit kemi kërkuar edhe, jemi futur në programe evropiane dhe këto janë është investuar mbi 5 miliard për gati 20 vitet e fundit, ku shumë gjëra kanë ndryshuar, por akoma sot ka nevoj, ka shumë nevoja dhe duke qenë se ka është një popullsi që është shumë e varfër, e buxhetin e kemi shumë të vështirë ta kemi për të realizuar dhe për të plotësuar të gjitha kërkesat. Dhe në këtë mes faktikisht është problematika edhe kriminalitet. Por duhet thënë edhe diçka që për shembull në 3-4 muajt e fundit, sepse kemi pasur një rritje të krimit, ku ka pasur edhe të shtëna armash dhe luft nërmjet trafikantëve të ndryshëm, pa si trafikantët vinë tani nga Marseille, që është në jugun e Francës, dhe kanë ardhur këtu në Bruxelles, dhe të shtëna ka patur në shumë komuna, po jo në Molenbeek. Oke, kjo është gjë e mirë. Po, është gjë e mirë, sepse faktikisht ka një kontrol pak a shumë edhe të matë madhë mbi komunitetin. Zotë Gjanaj, kolegu Albi Gjunga, që është kolegu jonë që jeton Bruxelles, më ka njësut dy pyetje për ju. Po e lezojt parën, më pas dhe lezojt dytën. Duke qenë se komunitetit shqiptarë në Bruxelles përbëhet nga të majtët, të djathët, komunistë, ballistë, liberale tjerë, a mos është e gabuar të targetosh të gjithë vetëm se janë shqiptarë? Pra, të kërkosh votën gjithë vetëm se janë shqiptarë, pa pasu dalim nga bindje që ata kanë politike. Pra, a bindje shqiptarët këshu, a i lën bindje të tyre të majtë, a djatha, vetëm se është një shqiptarë, si funksionon? Po, besoj se shqiptarët në rrasë të parë, si kur të gjithë të tjerë, do shikojnë se qëfar ka bëra me Gjana. Dhe pavarësisht se qëfar janë bindjet në vendet e tyre, unë kam parë për shembull njerës që janë komunist në Shqipëri, të fillojnë një karjerë politike në anën shumë të gjatë, e anasjeltas. Kështu që nuk ka një lidhje të fort me qëfar ka ndodhur në Shqipëri, sepse Shqipëria... Jo, flasë edhe atë, edhe në Belgjikë, ka plot qytetarë që kanë bindje të majta, djatha, pra nuk janë, është normale që mos jenë gjithë në një linjë, pra shqiptarët që janë të djathë, sepse ju garoni për një partit majtë, apo jo, ata që janë të djathë, pse duhet, pra, a bashkohen e ta vetëm të emri juaj, apo jo?
edhe kjo ndodh, besoj se unë, si kur ju thashe, kam justifikuar me punën time ndaj komunitet. Nuk kam bërë ligje specifike për shqiptarë, por puna ime, ku kam hapur një mësim plotësues në Gjuhën Shqipe, kam gjithashtu edhe një grup të vallëzimit, kam një qendër kulturore që kam hapur që është dinjitoze, kemi pasur aktivitete në sheshe publike, kemi ngritur flamurin kombëtar mbi simbolin e Belgjikës, kemi veshur simbolin e Brukselit me një kostum kombëtar. E kam parasysh, Mene Gjimpisi është veshur me qeleshë dhe me kostumin tonë, po. Po, pra, edhe kam lëbuar shumë herë edhe për çështjen shqiptare ndash qofë për Shqipërinë, për Kosovën, për Maqedoninë, shqiptarët e Maqedonisë Veriut, apo të Luginës Preshevës, apo të Malit Zi, kemi pasur edhe një protest ose një përkujtim të masakrës që kanë ndodhur në Qamëri. Me një fjalë, shumë aktivitete, shumë lobim që kanë bërë për shqiptarët, po pavarësisht asaj, besoj se shqiptarët kanë vite, kanë shumë pak vite, 60 vite janë shumë kur e shikon në harkun, në një hark kohë, por për të integruar, për të kapur pozita, janë shumë shqiptarë që kanë arritur, janë të suksesshëm në biznes, në aktivitetet të tyre profesionale, ka njerëz që kanë arritur majat e të gjitha sektorëve, por një masë relativisht e madhe është gjithashtu në një luftë për mbijetes, dhe aty kanë nevojë për të gjitha ato çfarë partia ime, do të thot Partia Socialiste, që është një parti shumë sociale, do të thot i mbështet ata, kanë nevojë për programin e strehimit, të punësimit, të zhvillimit ekonomik, dhe aty faktikisht un shoh që shqiptarë pavarësisht se mund të jenë të në aspektin ideologjik shumë herë, ju them edhe insistojnë në këtë pikë, shumë herë sepse në vendin e tyre, në Shqipëri apo Kosovë, janë ato ashtaj historik që ka ndodhur, që faktikisht ka një efekt të jashtëzakonshëm në bindjen e gjithë secili. Po kur të vinsh në Belgjikë, dhe ti gjendesh pa letra, pa dokumenta, dhe pastaj është lufta për t'i marrë dokumentet, pastaj për t'a pas një punë dhe një banesë dhe të zhvillosh faktikisht harku kohor që shkon, që nga momenti që ti futesh në Belgjikë deri sot, është një harku kohor shumë i vogël, dhe aty me sa kuptoj unë dhe besoj, shqiptarët janë, do të thotë, kanë ma shumë favore me programin e partisë sime se sa me partitë e tjera që shigjetojnë nivellet ma të lata të shkresave socio-ekonomi. Besoj që kolegu Albi Xhunga e mori përgjigjen e pyetjes, kështu që Albi, përgjigjen e more, nda të nënqershor të kërkojt votosh zotin Gjanaj, sepse di që je në Bruxelles, je dhe është bërnda zonës ku kandidon zotë Gjanaj, kështu që si shqiptar Albi Xhunga ta kërkoj votën e zotë Gjanaj. Zotë Gjanaj, kështë e përbatut me kolegun Albi Xhunga, cilin e përshëndesim. Zotë Gjanaj, duke më ndalur të prioritetet, qëfar ka nevoj shqiptarët në Bruxelles? Pra, cilat janë gjërat që duan me njëherë zgjidhje? Cilat janë problemet e komunitetit shqiptarë atje? Atëre, komuniteti shqiptar këtu e përshëndesë edhe unë, gjithashtu Albi Xhunga, dhe përsa i takon nevojat e shqiptarve, ato kanë nevoj për një mbështetje përsa i përket simit, është një program, do thot, shumë ambicios që ka Partia Sociale, Partia Socialiste, që është një program që dimon për të formuar, se këtu është një paradok shumë i madhë në Belgjikë, sepse në Bruxelles, sepse është një rajon i rrethuar me dy rajonet të tjera, ku një është Flandra që është shumë e zhvilluar dhe një tjetër që është Valonia që është shumë pak e zhvilluar. Dhe për arsyet institucionale, jo as pak socioekonomike, Bruxelles ka ngelur i vapër, pasi është një luftë ndërmjet dy komunitetit, komuniteti që fletë hollandisht dhe komuniteti frankofon. Dhe në këtë mesk, pra, Bruxelles ka ngelur me shumë problematika dhe ka nevoj për programe që shtynë do të punësimin, dhe ka shumë persona që vinë nga Flandra,
do të 300.000 veta vinë nga Flandra futën në Bruxelles dhe 150.000 gati nga Valonia, do të se 450.000 vinë nga Flandra e Valonia me nivele shkollore shumë të larta e i zonë punët që janë këtu në Bruxelles që kryesisht janë të shërbimeve dhe të gjitha tjera. Ndërsa komuniteti ose popullësia e Bruxellit ka nevojë për programe për të formuar dhe prandaj është një program shumë ambicios për nxitjen e formimit të popullësisë të atyre që kanë nevojë që të punësojnë, sepse janë gati 100.000 veta që janë pa punë dhe ky program ekziston dhe ka disa vita që edhe që zbatohet në Bruxelles dhe ka patur shumë rezultate pasi gati 90% të atyre, 95% të atyre që ndjekin këtë program formimi, gjojnë punën e tyre dhe fillojnë një karrierë profesionale. Në aspektin ekonomik, besoj se shqiptarët kanë edhe një kapacitet, një aftësi të hapur nga karakteri i tyre energjik, kanë shumë energji dhe kanë një aftësi për të lançuar aktivitete ekonomike dhe këtu është gjithashtu një program që zbatohet sa disa vite ku shumë shqiptare edhe kanë përfituar dhe kjo do jetë në rritje ku ka këshillime, konsultencë për konsulencë për të gjitha. Ska problem, se frëngjishtja dhe flamishtja bëjnë ndikimin e tyre të gjua, ska problem, mos u vini si kletë. E di. Ma dhe kështu si batut është një që nuk flet edhe shumë fort, shumë mirë Shqipë, okay. Thotë unë nuk do të mësoj Shqipën, po do vazhdoj me frangjishë sepse Shqipja të ndikohet shumë edhe tani do... Shqipën duhet të mësoj pa tjetër, kështu që kjo nuk ka diskutim. Pa tjetër, do të kjo program edhe me financime, me shumë financime që ekziston për të ndihmuar ata që kanë nevoj për të lançuar aktivitetin e tyre, do thotë, është zbatuar deri tani do jetë në rritje në të ardhmen. Pastaj ka edhe është problemi i strehimit, banesat. Kështu që ka një statistikë që është shumë dramatike ku 50.000 veta kërkojnë që të janë në listë për të marrë një banesë sociale. Ndërta sigurisht shumë komunitete, po edhe komuniteti shqiptar dhe vetëm në këtë 50-vjeçarin e kaluar që është një qeverisja ku në qeveri ka qenë edhe kjo partia sociale, janë mbi 1500 banesa që janë ndërtuar dhe është një program tani që do jetë në zbatim për 5 vjeçarin që vjen, ku partia sociale do thotë po e ka në program që ti ndërtoje 4000 banesa sociale ma shumë. E shumë gjëra të tjera do të okay. Këto janë kryesorë, do të thotë punësia dhe strehimi, zhvillimi ekonomik dhe shumë gjëra tjera. Po pastaj edhe duhet të them edhe një diçka se Partia Socialiste është partia që pron më shumë edhe sigurimin shoqëror, që është një diçka shumë e nevojshme ku për shembull vetëm kjo kur vjen një shqiptar pavarësisht ka apo s'ka dokumenta, do të thotë mund të marrë një kartë mjekësore urgente ku mund të shërohet kur vjen këtu në Belgjikë. Por gjithë spitalet, gjithë ato financimi spitaleve dhe kur shkon për një operim të madh që ke, do të thotë në një nga spitalet e Bruxellit, ti do paguash një shumë të vogël dhe sigurimi shoqëror është një nga shqetësimet shumë të mëdha që kanë banorët e Bruxellit dhe në veçanti edhe shqiptarë. Pastaj rritja e pensionit, Partia Socialiste është partia që ka arritë që të ketë të arrije nivelin e pensionit që është 1500 euro për çdo muaj.